Një natë më parë ne kemi raportuar se si ka filluar çmontimi me i teatrit kombëtar elementeve identifikues që kanë qenë deri ditën e ndjeshme tabela ftuese e janë teatr, por edhe fakti që pjesa e teatrit kombëtar, jo teatri eksperimental, pak më deri në këto momente, ishte e pandriçuar dhe duke pra që kishte një aksion për çmontimin dhe për duket se po i hapet rruga saj që do të jetë edhe shkatrim përfundimtar përmes ligjit të miratuar nga ana e qeverisë shqiptare. Sot e kemi mësuar se gjithë ky proces është bërë përmes një urdhri verbal të ministres së kulturës Mihela Kumbar, urdhër i cili është zbatuar verbalisht nga drejtori i teatrit kombëtar Ervin Çuli, por nga ana tjetër është refuzuar nga drejtori i teatrit eksperimental Kiço Londa, i cili për këtë akt ka kërkuar një le të themi një urdhër zyrtar. Por për te kësaj për këtë zhvillime të fundit, çfarë po ndodh realisht? Apo shkojmë drejt shëmbjes së teatrit kombëtar, a ka gjasa që kjo gjë të ndalohet? Një seri ngjarjesh ka ndodhur edhe gjatë ditës sotme kur Komisioni Evropian duket se nuk është dakord me qëndrimin e qeverisë shqiptare. Për këto do të flasim me ftuarin tonë për sot, një nga pjesëmarrësit aktiv të protestës për mbrojtjen e teatrit kombëtar dhe aktivisti më i njohur i Nisë në Surje, zoti Besian Pesha. Zoti Pesha, faleminderit që jemi në studio. Shumë faleminderit, jo vetëm për ftesën, po duhet ta them këtë, duhet falenderoj Fox News-in, sepse fatkeqësisht është e vetmja media në Shqipëri, dhe kjo është një fatkeqësi për Shqipërinë, që vetëm një televizion kryen misionin e gazetarisë që për të informuar publikun mbi të gjitha çështjet pa mbajtur asnjërin anë dhe as anën tjetër. Kështu që duhet ju falenderoj pafund që të paktën ka mbetur një ekran ku jo vetëm ne mund të flasim, po ku qytetarët mund të dëgjojnë të vërtetën. Dhe misioni juaj është shumë i rëndësishëm. Faleminderit. Besi, mbrëmë ne kemi qenë bashkë në një raportim të drejtë për drejtë në një proces që duke sikur po ka nisur pra demontimi i teatrit kombëtar. Në fund fundit ne nuk kemi ende një dekret përfundimtar nga presidenti i Republikës, nëse ligji duhet vijojë më tej, pra me atë që parashikon shëmbjen e teatrit, ndërtimin e teatrit të ri dhe rrjedhimisht edhe 6 kullave nga mbrapa. A të duk si një mesaj që ndoshta po shkojmë drejt këti, drejt këti procesi? Ishte një konfirmim gjithësi djeshëm i asaj që ne kemi thënë gjatë gjithë kohës, që e gjithë historia që vërtitet rreth debati për shëmbjen e teatrit kombëtar nuk është gjë tjetër veçse një tentativë për të vjedhur pronën publike, për të vjedhur pronën publike, për t'ia dhënë atë më pas një kompanie private e cila do të ndërtojë 6 kullë dhe që do të përfitoj 100 miliona euro nga shitja e tyre. Akti i vjedhjes filloi dje me vjedhjen e nga ana e disa individëve, të cilët me sa kemi konfirmuar në rrugë zyrtare janë individë që punojnë në qeveri. Ata kanë vjedhur tabelën që shkruan të eja në teatr, kanë vjedhur edhe disa projektorë. Dhe kjo vjedhje është kryer dje nga ana e atyre për të krijuar idenë se kjo çështje është drejt fundit, është ka filluar tashmë çmontimi. E theksoj që ajo që ka ndodhur dje është vepër penale. Dhe gjithë ata persona të cilët kanë qenë përfshirë në vjedhjen e tabelës së teatrit, në vjedhjen e projektorëve ndriçues, do të përgjigjen një ditë. Në mos do të përgjigjen sot, kanë për të përgjigjur nesër. Po përgatiten kallëzimet penale për këtë individ, sa po të identifikojmë edhe kush ka qenë fizikisht i përfshirë në këtë proces, siç do të kallëzohen penalisht të gjithë ata, të cilët gjatë kësaj periudhe pa u miratuar ligji, pa patur një kontratë të nënshkruar me koncesionarët, dhe pa patur as edhe një element ligjor, tentojnë që të vinë dhe të vjedhin materiale nga godina. Kemi një informacion që mund ndodhi dhe një vjedhje më e madhe këto ditë, të vinë me kamion dhe të vjedhin edhe pajisjet e brendshme të teatrit. Unë gjykoj që në qoftë se kjo ndodhe, para kam për të përballur fizikisht me njerëz cilët do ta mbrojnë teatrin, sepse kur hajdutët vinë, ty nuk të ngelet gjë tjetër veçse të përballesh me ta dhe mbrojtja është më se legjitime, dhe ndoshta edhe përdorimi i dhunës aty do të jetë më se legjitime, sepse janë hajdut, nuk janë individ që vinë në mënyrë të rregullt me letra zyrtare apo në të bazuar në ligj. Siç ishte akti dieshëm vjedhje, çdo akt i marrjes nga teatri kombëtar, qoftë edhe një stilolapsi, dhe çuarjes në magazina të ndryshme, është vjedhje e cila dënohet me ligj. E kuptoj. Si shikoni qëndrimin e drejtorit të teatrit kombëtar zoti Ervin Çuli në situatën që ka nisur mbrëmjen e ditshme? Cili është pozicioni i atij? Duhet pranoj një drejtor një urdhër verbal për të shmontuar teatrin kur ende në fakt nuk është marrë, le të themi, vistat përfundimtare që duhet vi nga dekretimi ose jo i presidentit të Republikës? Një person cilit po i vjedhin shpinë, edhe ai nuk ndihet, nuk bëzan, por bëhet palë me hajdutin,
unë nuk di se çfarë epiteti mund t'i vë. Dhe kjo është edhe rasti i zotit Çuli. Praktikisht janë duke i vjedhur shfin. Dje i kanë vjedhur te atë tabelën e janë teatr, i kanë vjedhur disa projektor. Normalisht ai duhet të uloriste sepse i kanë vjedhur shfin e tij, pa i dhënë as edhe një lloj dokumenti. Një nga personat cilët nga pikpamje ligjore është i akuzuar në këtë rast është edhe personi në fjalë, sepse quhet bashkëpunim në vjedhje, pra në momentin që ti nuk e denoncon dhe në momentin që ti nuk bën asgjë. Do të ketë një padi penale penguar, edhe në adresë të Erbil Çulit. Do të ketë padi penale dhe ne e kemi thënë disa herë, do të ketë padi penale për gjithë personat të cilët janë angazhuar apo po angazhohen në veprime të jashtëligjshme në lidhje me historinë e Teatrit Kombëtar. Një grup juristësh është ngritur pranë Aleancës për Teatrin, të cilët po përpunojnë po mbledhin gjitha informacionet për të përgatitur kallëzime penale. Unë e theksoj siç e kanë theksuar edhe persona të tjerë nga Aleanca, drejtësia ndoshta nuk vjen sot, por me siguri do vjen nesër. Ajo do vonoj, po nuk do haroj për çdo person i cili guxon që të shkeli ligjin vetëm për të zbatuar urdhat e qore të eprorëve. Eprorët qoftë kanë me ngazëllim, le të vinë të vjedhin vetë materialet dhe mos detyroj njerëz të tjerë, sepse përgjegjësinë nesër kanë për ta mbajtur ata. Ndërkohë, Komisioni Evropian i ka drejtuar një seri pyetje qeverisë shqiptare, nuk e di nëse jeni i njohur me këtë dokument të ditës sotme. Mendoni që mund të ketë një presion pozitiv për ruajtjen e teatrit kombëtar nga ky reagim i Komisionit Evropian? Ka patur një seri pyetjesh të para nga ana e Komisionit që kanë qenë më të pakta, të cilat janë drejtuar qeverisë në Mosgabuaj rreth 2 javë më parë. Qeveria i është përgjigjur përmjet një dokumenti prej 7 pikash, ku jepte versionin e vetë se përse ka ndodhur. Unë jam njohur me atë dokument dhe për shkakun një nga pikat që qeveria insistonte thoshte që arsyeja pse u zgjodh fusha SHPK ishte sepse ai kjo kompani kishte një pozicion dominant në zotrimin e pronës rreth truallit të teatrit. Po çfarë ndodhte? Gjë e cila realisht ne kemi parë edhe me fakte edhe me dokumenta të cilat janë bërë publike. Fusha SHPK zotron vetëm 290 metra katror ku ka zyrat e veta, nuk i ka fare në një pozicion dominues, pra nuk janë asë në qëndër të truallit apo gjet, ato janë në një periferi të asaj zonë që ka lidhje fare me teatrin kombëtar, pra nuk ka lidhje fare prona e zotit Fusha, as kufizohet bile me pronën e teatrit kombëtar, sepse kufizohet me disa prona tjera private. Dhe aq është pronësia 290 metra katror, e cila në raport me gjithë pronën, e cila është rreth mbi 10.000 metra katror, është e papërfishme. Tashi qeveria ka gënyer jo vetëm për këtë gjë, por ka gënyer tek përgjigje që i ka dhënë Bashkimit Evropian për disa çështje. U gëzova shumë kur pash që reagimi i Brukselit ishte edhe më i ashpër përmjet pyetjeve që janë bërë publike sot, dhe shumë mirë që kanë dalë që gjithë opinionit njihet. Ajo që vura re dhe jam shumë i shqetësuar është që Brukseli shumicën e pyetjeve e orientonte drejt marrëveshjes stabilizim asocimit, e cila është prekur në pikën 74 të saj nga ana e qeverisë me miratimin e kësaj ligji, e nënvizon në disa prej pyetjeve rëndësinë e mos prekjes marrëveshjes stabilizim asocimit, si edhe në rresha unë lexoj shqetësim të tyre që ky ligj mund të pengojë negociatat, mund të frenojë totalisht gjithë procesin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Pra çfarë është duke ndodhur dhe sinjali që na vjen nga Brukseli është që qeveria është duke vënë në rrezik antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian vetëm prej pangopsisë që ka për të vjedhur atë truall publik dhe për të ndërtuar kulla në favorin e vet apo në favorin e disa klientëve të saj. Besoj që kjo është shumë e rëndë. Dhe kushdo që unë i ftoj gjithë qytetarët, pyetjet kanë dalë sot dhe janë nëpër media, mund t'i gjejnë në gazeta, mund t'i gjejnë në faqet tona, të cilat janë shpërndar, dhe do të lexojnë qartazi se si Brukseli po i bën pyetje qeverisë, të njëjtat pyetje që ne ja bëjmë për ditë nga sheshi i teatrit. Çdo ditë në orën 7 drejtohen pothuajse të njëjtat pyetje, dhe të njëjtat pyetje unë jam shumë i lumtur që edhe Brukseli ka filluar që të ngrojë, por nga krau tjetër jam shumë i shqetësuar se nëse nuk do të ketë një tërheqje nga ana e qeverisë, nëse nuk do të ketë një akt të qartë nga ana e presidentit për ta kthyer mbrapa këtë ligj antikushtetues dhe të papërputhshëm me shumë prej ligjeve të Shqipërisë, Shqipëria do të rrezikojë antarësimin në Bashkimin Evropian. Pra kjo çështje nuk është vetëm një çështje truali dhe i çështje godine e vjetër apo jo e vjetër, nuk është më një debat estetik apo nuk është më thjesht një debat midis disa qytetarëve dhe qeverisë, jo, kjo është një çështje që ka të bëjë direkt tashmë edhe me antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Si mund përdoret
pozitivisht ky presion që vjen nga Komisioni Europian, ndryshe nga shoqëria civile, nga opozita, cila gjithsesi do të thonë ka mbajtur qëndrim pro kauzës në fjalë, dhe a mendon se mund ta ndikojë ky lloj qëndrimi Komisionit Europian edhe dekretimin ose jo nga ana e Presidentit të Republikës të ligjit? Unë besoj, në radhë parë, bërja publike e pyetjeve ishte një gjest pozitiv, dhe unë besoj që ato pyetje kanë dalë vetë nga Brukseli. Dhe pra ka një dëshirë të Brukselit për të informuar qytetarët shqiptarë mbi procesin. Dhe çfarë ata janë duke bërë në raport me qeverinë, dhe kjo e shton presionin qarshi qeverisë. Dhe ajo që ne mund të bëjmë është të japim një hon këtyre pyetjeve që janë bërë, dhe sigurisht insistojmë me ngulm që edhe përgjigjet bëhen publike. Qeveria ka çuar përgjigjet e mbarshme, i ka mbajtur totalisht sekret. Dhe gjithë komunikimi ka qenë totalisht sekret. Në përgjithësi gjithë komunikimi i qeverisë për këtë çështje ka qenë sekret. Ju kujtoj që nuk ka asnjë debat publik. Dhe ata refuzojnë që dalin debate publike, dhe dalin dhe të sqarojnë se pse erdhën në këtë procedurë. Pra po sillen njësoj si pushtuesit, nuk i japin llogari asnjë njeriu, sillen sikur të ekzistojnë vetëm ata në këtë vend, dhe harojnë që ata janë vetëm një grusht individësh, ndërkohë që qytetarët janë shumica. Opozita është duke përkrahur kauzën. Unë uroj dhe besoj që përkraja të vi dhe të shtohet, dhe aq më tepër të mos limitohet tek, sepse dëgjova zotin Basha teksa tha deklarata ishte për shumë, por nuk duhet të limitohet tek çfarë do ndodhi pasi të ngrihen kullat. Unë besoj që ne nuk duhet ta pranojmë fare si opsion ngritjen e kullave. Nuk duhet ta pranojmë fare si opsion shëmimin e teatrit. Teatri sot është një kalamajt. Deklarata e zotit Basha, po thoni, ju erdhi si një lloj deklarate gati dëshpëruese që në fund fundit e pranon shëmimin e teatrit kombëtar. Do të ishte më i kujdesshëm thoni në qendrim. Unë mendoj që deklarata e tij shërben në situatën që jemi, sepse ka një presion pazaret, ka presion sepse frenon pazaret dhe ishte e dur për të ndaluar pazaret, por insistoj që në retorikën tonë të gjithëve dhe në mendjet tona, ose shumë e rëndësishme edhe mënyra se si ne mendojmë, ne duhet të jemi të bindur dhe të gatshëm që ta mbrojmë edhe fizikisht dhe të jemi atje me mira përpara teatrit, edhe nëse këta çmenden, edhe nëse çmendet presidenti dhe miratorin, edhe nëse çmenden këta dhe erri miratorin, edhe nëse çmendet gjithë bota, ne duhet të jemi të gatshëm që të jemi përpara teatrit dhe mos lejojmë shëmbullim. Ti pse? Është një kalam morale tashmë teatri. Pra nuk unë e thash dhe më parë, nuk është çështja vetëm tek një godinë. Është një kështjell morale. Çfarë do bëjmë ne në këtë Shqipëri? Do vazhdojmë që të ngrëm monumente padrejtësisë? Do vazhdojmë që të lejojmë që padrejtësia të shndrohet në ligj dhe pastaj të na bjerë mbi kokë të gjithëve sipas rastit? Dhe rasti i teatrit është as i qartë një rast padrejtësie, është një rast vjedhjeje me ligj i truallit publik, është një rast abuzimi i pastër me pushtetin, është një rast korrupsioni i pastër në raport me zyrat e shtetit dhe privatin, dhe unë besoj që ne këtë kala që është teatri sot, këtë kështjell morale, këtë kështjell të shtetit të drejtës, duhet ta mbrojmë fizikisht, që të gjithë bashkë, dhe nuk duhet ta pranojmë fare as me veten tonë variantin që ajo godinë shëmbet dhe ai truall vitet, fare. Nuk duhet ta pranojmë si opsion. Qytetarët dhe artistët, ata që janë të ndërgjeshëm për efektet që ka ky akt, e parë punës me shkatrimin e historisë së qytetit, e dyta punës me cënimin e ligjeve e normave kushtetuese mbi të cilat funksionon ligji, e kanë shprehur zërin e vet dhe janë aty prej më shumë se 80 ditësh, mos gabojmë, tashmë një protest, ndoshta një protest rekord. Absolutisht. Që po te kalon më gjatë. Po te kalon edhe protestnarë, po doni edhe çadrën e lirisë, meqë e kemi të freskët si memorie. Gjithsesi, mbështetja e opozitës shikohet dhe është dhe duhet të jetë e rëndësishme, pra aq kosa ana tjetër qëndron qeveria, e cila ka ndërmarr aktin. Çfarë pritet në vlerësimin tuaj, besi pa dashur ta politizoj diskutimin, por është rëndësishme, është pjesë e debatit, bën çfarë pritet në tjetër nga opozita. Fjala vjen, unë mbaj mend që opozita e djeshme, pra opozita e Diramës, doli në mbrojtje të një prone private, mos gabojmë, të një biznesi që takonte aso kohë ish deputeti zotit Dashamir Peza, sepse u konsiderua si e paligjshme ndërhyrja e qeverisë për ta shëmbur ndërtimin, megjithëse qeveria pretendonte se ishte një ndërtim i jashtëligjshëm, dhe në fakt ai presion shërbeu, dhe në fund fundit sot biznesi zotit Peza është mirë e bukur mes Tiranës në këmbë. Pra, a është kjo çfarë pritet realisht nga opozita, përveç adresimit institucional, dhe ç'është vërteta edhe përgjigjet e Bashkimit Evropian vinë si kërkesë drejt për drejt e katër deputetëve të Partisë Demokratike. Pra, nëse kjo nuk ndodh momentin e duhur,
Mendoni që opozita do të marrë edhe ajo një lloj kostoje për mënyrën si adresoi çështjen? Nuk e di nëse isha i qartë. Eri përsëris, nëse gjithë procesi ligjor ecën përpara si çdo qeveria dhe aty vin fadrona. Dhe nëse deputetët e opozitës nuk mbulojnë gjithë brenda godinës, nëse jashtë mbështetësit e opozitës në Tiranë po edhe të rrethëve nuk e rrethojnë godinën me trupat e tyre. Nëse kjo nuk ndodh, opozita do të jetë përgjegjëse njësoj si qeveria për gjithë ato aferë që do të ndodhin pas me shëmin e teatrit dhe transferimin e truallit publik tek fusha SHPK. Pra vjedhjen e truallit publik dhe vjedhjen edhe të historisë së saj. Shumë e thjeshtë se çfarë mund të bëjë opozita. Imagjinoni, nëse aty brenda ngujohen, pra bojkotohet parlamenti, gjithë deputetët ngujohen brenda godinës së teatrit dhe jashtë rrethohet me trupa, 2000 veta, 3000 veta, 5000 veta. Rrethohet e gjithë zona, çfarë do bëjë qeveria? Do qëllojë me njerëzit? Do qëllojë mbi trupat, do prishi, do vrasi deputetët brenda, jo. Qeveria do ndalet. Dhe kjo situatë le të zgjasë derisa të vinë zgjedhjet lokale dhe i shohim se kush e fiton zgjedhjet lokale më pas. Do të fitojnë ata që duan me çdo kusht që të dhunojnë dhe unë mendoj që ky është një rast i artë edhe për opozitën. Dhe duhet ftillohet të ta shohë qartë këtë çështje. Unë uroj që ta kem parë, sepse nuk kemi ende atje dhe nuk duhet të paraqitoj. Uroj që ta kem parë që ky është një shans i artë edhe për ta, për të treguar qytetarëve shqiptar që janë sinqert në qëndrimet që mbajnë. Dhe që qëndrimet i kanë parimore, kanë sinqerta dhe nuk janë qëndrime të cilat edhe lëvizin në rast se ndryshojnë rrethanat në ato bisedat që bëhen privatisht. Opozita ka një shans të artë të gjë. Ajo shëmbja nuk mund të ndodhi nëse opozita do të ketë seriozisht mbrojtjen e teatrit. Ju a thash, skenari shumë i qartë. Gjithë deputetët e opozitës ngujohen brenda, së bashku me artistët, së bashku me net, gjithë së bashku aty. Dhe jashtë ajo rrethohet me trupat e mbështetësve opozitar, cilët rinë aty natë e ditë dhe ka për të qenë një nga qendresat më të bukura jo në historinë e Shqipërisë, por në historinë e njerëzimit. Dhe ka për të mbajtur mendje, do shkruajnë dhe librat për të. Kështu që teatri nuk ka mundësi të shëmbet nëse opozita i qëndron fjalëve të saj. Nëse teatri shëmbet, do të thënë që opozita ka lëvizur. A e cënon interesin ose reagimin ndërkombëtar që ka patur çështja e teatrit të diskursit dieshëm i Zotit Basha, i cili ishte një diskurs i fortë për hir të vërtetës, dy paralajmërime që në fund fundit i adresoheshin dy kompanive. Para shpallën nga ata kompanisë Bjarke Ndingëllës, cila është edhe arkitektja e ndërtesës, po themi, a priori të teatrit të ri dhe të gjashtë shkullave, por edhe ndaj kompanisë Fusha SHPK. Pra, nga ana tjetër nuk ishte mungoi një reagim i fortë ose një adresim i fortë edhe ndaj kryeministrit Edi Rama mbi këtë çështje. Mendoni se këto, le të themi, këto akuzat forta ndaj kompanive mund ta bëjnë komunitetin ndërkombëtar në këtë rast Komisioni Evropian që ta shikojë më me skepticizëm dhe ndoshta ta mbledh pak gjuhën? Nuk besoj. Nuk besoj se këto deklarata prishin punë. Nuk është herë parë që politika jon flet për tonë diskurs të ashpra dhe ka përdorur tonë edhe më të ashpra se kaq. Dhe Edi Rama për shkak ka përdorur apo bashkëpunëtorët e tij në rast e konflikti politik ka përdorur edhe gjuhën e vrasjes, edhe gjuhën e vdekjeve, martirëve, dëshmorëve etj etj. Pra, nuk është se kjo ndikon sepse janë mësuar me temperamentin e politikës shqiptare, ama nga krau tjetër unë do doja shumë të shikoja veprimet e opozitës, pra jo premtimin se çfarë do ndodhin të ardhmen, por veprimet çfarë do ndodhin të tashmen. Sot gjendemi përballë faktit që Ajdutët kanë ardhur, kanë vjedhur një tabelë, kanë vjedhur disa projektor. Ne duhet që të bëhemi garant që të gjithë bashkë, pra duhet të mundsojmë një ruajtje 24 orë godinës që mos vidhet më as edhe një objekt tjetër, mos vidhet më qoftë edhe një sirolap se tash çfarë nga godina e teatrit, sepse çdo objekt që merret aty është kundërshtim me ligjin. Kështu që kushdo që e mbron është një njerëz që është duke mbrojtur ligjin dhe shtetin e drejtës në Shqipëri. Unë besoj që detyra parësore e opozitës është kjo gjë. Më pas, nëse opozita e pranon si fakt dhe lejo të arri përsëris që teatri mund të shëmbë dhe kullat mund të ngrihen, për mendimin tim, ajo do të jetë njësoj përgjese, sepse skenari i ndalimit është shumë i qartë. Ngujimi brenda godinës i deputetëve dhe rrethimi me militantët dhe me mbështetësit e tyre dhe mbështetësit qytetarë të cilët janë pa fund të kësaj kauze, do ta pamundsonte shëmbjen e godinës teatrit, do ta pamundsonte edhe gllaborimin e truallit publik. Besoj do kërkoj nga ty edhe një vlerësim ose një analizë të qendrimit dhe pozicionit që kanë në këtë situatë edhe kryeministri Edi Rama, por edhe kryebashkiaku Rion Veliaj. Kujtojmë që Veliaj u angazhua 3 javë më parë në negociata të forta edhe pse në fund fundit ky ligj anashkalonte komplet pushtetin lokal dhe këshillin bashkiak nga vendimarrja për cilën
normalisht do të ishte e kundërta, por gjithsesi Zotvelia përpos saj u angazhua personalisht, politikisht për të gjetur dhe për të rekrutuar sa më shumë, duhet thënë, njerëz që e kundërshtonin shëmbin e teatrit. Sot si janë situatat? Çfarë ka ndodhur? Duket që Zotvelia ka ulur tempin, megjithëse ko pas kohë ai poston projektet që nuk e fshehin, edhe nuk i fshehin sigurisht edhe kullat nga mbrapa atyre, po ti shikosh me kujdes, megjithëse projekti i ka të fshehura në një farë mënyrë kullat. Cili është pozicioni i Ramës Diveliaj në këtë moment? Le t'i themi gjërat që thuhen edhe në tavolina, unë besoj që ka arkohet që të thuhen edhe në televizion. Ajo që ka ndodhur mes, dhe ajo që ndodhur mes këtyre dy personajëve është totalisht e shpifur si raport. Nga informacionet e mija e di që i zhvën kusht për rikandidim. Erion Veljet i zhvën kusht mbyllja e aferës e teatrit. Pra, dhe nuk e vënë dyshim që do ketë edhe një shpërblim për të patjetër për këtë çështje, por zoti Rama i thotë qoftë se do që të marrësh mandatin, prish teatrin dhe jep teatrullin, pra mundso të gjithë këtë aferë. Prandaj ka patur një super angazhim, edhe pse ai nuk është fare aktor në këtë lojë, sepse normalisht është anashkaluar dhe këtu gjithë përgjegjësia është e parlamentit dhe është e kryeministria, pra janë këta aktorët kryesorë që duhet merreshin. Normalisht ne duhet shihnim të angazhuar ministren e kulturës, e cila është lënë më njëan. Dhe unë duke sikur dikush i ka thënë ti mos fol, sepse duhet që këtë punë ta mbaroj ky personazh, nëse ky do që ta meritoj edhe një mandat. Dhe është një, le të themi, një blerje e mandatit nga ana e tij, zhurimi i gjitha këtyre parave, sepse aty janë shumë para, janë qindra miliona euro në lojë, dhe qartazi ky personazh duke luftuar për të marrë mandatin, në një mënyrë të shpifur, në një mënyrë të korruptuar totalisht, në një mënyrë e cila cënon dhe unë besoj është e pa precedent në historinë shqiptare. Ne kemi parë shumë raste korruptive këtu dhe sigurisht që korrupsioni dhe marrëdhënia perverse në pushtet nuk është e rënë në Shqipëri, po ky lloj perversiteti dhe ky lloj pazari i bërë në këtë mënyrë kaq të hapur, rendimin tim është shumë shqetësuese. Kur thua këtë, po thua që ndoshta në subkonsciencën e tij Zotvelia është kundër shëmbisë teatrit? Unë nuk e di se si është, po di çfarë po bën. Nuk më intereson fare çka ka i subkonsciencë, për sa kohë që nuk e shpreh. Ai njeri është duke përpjekur nga mëngjesi deri në darkë shëmbi teatrin dhe të glaborojë truallin publik, mira metra katror, që ta marri fusha SHPK në mënyrë që ky të marri dhe një mandat tjetër. Dhe një njeri i cili vepron në këtë mënyrë nuk më intereson çka mendon, ëh, dhe jam i sigurt që tashmë edhe atij shtyr bindje totale dhe është i bindur që teatri duhet shëmbet, toka duhet vitet dhe kjo është e drejta. Për ta kjo është e drejta. Pra kur përfitojmë vetë, kur fusim parat në xhep, kur vjedhin apo sillen si pronar të truallit publik, ta njerëz mendojnë që kshu bëhet, sepse pushtetin prandaj e kemi për të përfituar vetë. Ndërkohë që duhet ishte totalisht e kundërta. Ndërkohë që duhet ishin në shërbim të publikës, duhet të ishin në shërbim qytetarëve, duhet të mbronin ata. Dhe ishte turp kur pash për shumë Rama kishte shpërndarë ato dy vrimat tek 2-3 vrimat tek godina e teatrit, një njerëz i cili ka 20 vite që është përgjegjës për mirëmbajtjen e asaj godine. Pra, atë duhet ta publikonim ne duke i thënë atij që ti duhet t'i japësh dorëheqjen se shisje ka ta ndihmuar, sepse është përgjegjësia jote, ka qenë gjatë gjithë kohës ministër kulture, kryetar bashkie, kryeministër, gjatë gjithë kësaj periudhe ka qenë përgjegjësia e ti mirëmbajtja e asaj godine, restaurimi e asaj godine, dhënia dashurisë në asaj godine. Ky e tregonte me krenari se si e kishte katandisur në 20 vite, shikoni se si e katandisa unë teatrin. Dhe këtu kupton edhe mënyrën se si funksionojnë këta njerëz. Shikoni se si e katandisa unë këtë pronë që kam që në vitin 2000 që dua ta marr, dhe shikoni se deri në çat dereje e kam prur dhe sa e aft jam unë për ta gllaboruar dhe për ta vjedhur truallin publik. Pra ishte një lloj karshilliku ndaj gjithë qytetarëve të tjerë të Shqipërisë, por një karshillik shumë i rrezikshëm. Dhe qytetarët duhet ta kuptojnë, nëse sot po merret prona në mes të Tiranës, ditën për diellë, dhe unë besoj që duhet të jesh shumë budalla mos ta kuptosh që e gjithë kjo tentativë është thjesht për të marrë pronën dhe për të ngritë kullat. Pra duhet të kesh probleme me mendjen nëse nuk e kupton këtë gjë. Por edhe nëse nuk kupton se nesër do të jetë shumë e lehtë për të ardhur dhe për të marrë shtëpinë ty. Do ta kenë shumë të kollajt për të ardhur dhe për të thënë shikoj na duhet kjo shtëpia jote tash. Po ti do thosh unë kam këtë letrën se edhe teatri me letra është. Ti do thosh unë kam tapin, po unë kam hipotekën, po unë kam qenë këtu 2000 vjet, 5000 vjet. Ata do thonë, ndoshta, po ne kemi bërë një ligj të posaçëm dhe me ligj tash do ta marrim këtë shtëpi. Jo, ka 2000 vjet të shëmbet. Pronën tënde dhe shikoj sa e shëmtuar është më kur do bëjmë një kull të mirë edhe të bukur këtu edhe ty mbase t'japim të drejtin të vish pish kafe falas te kulla. Dhe kjo po ndodh.
Dhe në qofë se njerëzit nuk e kuptojnë ka gjë, dhe nuk e kuptojnë që nuk është çështje godine, dhe nuk është një debat estetik, siç po përpiqen ta trajtojnë këta. Ka lidhje fare kjo me estetikën. Në gjithë botën këto godina mbahen e mirëmbahen për të treguar dhe për të kujtuar historinë. Dhe dje për shembull na ka ardhur për bërë një paralelizëm, Andi Tepelena kishte prur një shembull shumë të mirë. Kanë devijuar dhe bën një tunel, pra shpenzuan 10 milionë euro më shumë po Gradec për të mos prishur një bunker. Sepse Artan Lame mendonte që ai bunkeri kishte vlera turistike. Dhe në Pogradec, në hyrjet Pogradecit, nëse ke parasysh, ka një devijim, është bërë një tunel që është i çuditshëm dhe të gjithë thon pyesin në fillim thonë që ore po kjo pse, se rruga mund të kalonte drejt. Mund të drejt, po. Është bërë vetëm për të mos prishur një bunker dhe mirë kanë bërë. Nga një anë. Pra e kanë ruajtur bunkerin si një simbol të asaj çfarë ka qenë. Në qendrën komuniste, po që thonë që turistët identifikojnë historinë. Po dhe mund të jetë një vend pelegrinazhi për turistët që të ndalojnë dhe të shohin se deri ku arrinte marrëzia, ha? Dhe tash të ruash një bunker, shpenzosh 10 milion dollar më shumë në projektin e rrugës, për të ruajtur bunkerin e shëmtuar te Zoti. Që Shqipëria mund të ketë edhe shumë, domethënë nuk është se ka pak bunkere dhe ky duhet i ruajtur, mund të ruajshin bunkere të tjerë. Dhe të thuash që godina e teatrit është amortizuar dhe ne na duhet ta prishim sepse kjo është një godinë e shëmtuar etj etj. Domethënë ja ku i keni dy modelet dhe kushdo që ka mend në kokë dhe kushdo që ka pak respekt për veten e kupton që kjo nuk është histori estetike, kjo është një histori, një hajdutëri, kjo është një histori vjedhjeje. Ata duan të vjedhin trollin publik, të ndërtojnë 6 shkulla, ato 6 shkulla të ishesim nga 5.000 euro metri katror, të logarit i bën gjithë se cili vetë. Fitojnë 200, fitojnë 300, fitojnë 400, pasaj është një debat ekonomisësh, po fitojnë 100 miliona euro. Zoti Velia është duke shërbyer, verbërisht, dhe është një ndër shërbëtorët më besnik të këti projekti, dhe unë besoj që për këtë gjë dhe për këtë shërbim që po bën, meriton që të ndëshkohet edhe në zjedhë dashkë. Dhe jo më kotë e lash për në fund komentin që ose analizën për Presidentin e Republikës. Sigurisht diskutuam gjithë aktorët, shoqërinë civile, protestën, opozitën, mazhurancën nga atje që ka miratuar dhe ligjin, por në fund, me sa duket, shumë më rëndësishme do të jetë edhe qëndrimi që do të mbaj Presidenti i Republikës. Kreu i shtetit Ilir Meta pati një deklaratë tre ditë më parë, mos gabojmë, duke thënë që jam duke shqyrtuar çështjen dhe nuk do të impaktohem, nuk do të ndikohem nga asnjë faktor i jashtëm. Kjo deklaratë, por edhe dhe the informacionin që vinë në rrugë jo gjithmonë zyrtarës, rrugën e tavolinës, po të duash, çfarë thonë, pra, si e shojnë qëndrimin e presidentit me edhe dhe në këto momente? Unë do preferoja, personalisht, do preferoja një president i cili fliste më qartë. Pikërisht. Edhe më shkoqër. Pra thoshte po ose jo, se fundja shtronte edhe pyetjen publik, si që po bënë bashkimi Europian. Unë besoj që ka i sjellë shumë korekte të Bruxellit, i cili është duke çuar pyetje, pra duke shtruar një linjë komunikimi, qoftë me publikun shqiptar, qoftë me qeverinë. Dhe unë do doja, do preferoja personalisht që edhe presidenti të ishte në këtë linjë. Fare mirë mund të thriste në takim. Dhe mund na ne kemi kërcuar një letër si aleancë, ne kemi marrë përgjigje. Zhvilloi presidenti konsultime gjatë kohës që është duke absolutisht po. Kjo është një praktikë e zbatuar nga dy presidentë. Keni marrë përgjigje nga presidenti? Edhe nga zoti Mojsiu atëherë, edhe nga zoti Mejdani, edhe nga zoti Nishani, ju kujtoj rastin e fundit kemi pasur rastin e Plerave, kur ne zhvilluam, ai zhvilloi disa të gjesa, jo vetëm një. Me disa grupime për të qartësuar dhe për të edhe për të thelluar mendimin e tij rreth kësaj çështje dhe për shembull rastin zot Nishani thjesht ta përmend, i takoi dy apalet, pra ka takuar edhe përfaqësuesit e qeverisë dhe të riciklueve në kohën e importit të tërave, i dëgjoi dhe ata, na dëgjoi dhe ne, dhe sigurisht prevaloi opinioni jon. Në atë kohë edhe ai e ktheu ligjin mbrapsht. Edhe në rastin konkret unë do preferoja, ende ka afat, sepse ai ka afat në mos gabojmë deri në datën 29, në mos gabojmë për ditët. Unë do preferoja që të shihej një president më aktiv për këtë çështje, ku t'i takonte të gjitha palët, të fishte mendimin dhe të fliste më qartë. Sepse kjo është një çështje shumë sensibël. Kjo është një nga ato çështjet e cila ka për të definuar edhe presidencën e tij. Pra çfarë presidenti do jetë? A do të jetë një president i qytetarëve apo do të jetë një president në rresht i kryeministrit? Dhe unë besoj që shumë e rëndësishme kjo çështje dhe zoti Meta edhe duke e njohur sepse unë kam bashkëpunuar me të, besoj që do t'i japi rëndësinë e dur dhe uroj që mos zhgënjehemi prej tij, edhe pse besoj që në këtë rast nuk do na zhgënjej, dua që ta besoj këtë gjë, sepse do të ishte zhgënjimi i madh nëse do të rreshtohej përkrah Taulambaos.
Falenderoj shumë besi që ishme mua në studio. Falenderoj t'juve. Të ndërrojt e shikues, kam qenë në këtë bisedë me aktivistin e Nisë në Sture, zotin Besian Peshë, kemi bërë një panoramë dhe një ekspoze të gjërë të gjithë diskursit që po zhvillohet në opinionin publik dhe në qarqet politike rreth fatit të Teatrit Kombëtar. Arsimin shqiptar. Me eksperiencë 12 vjeçare në arsimin e lartë, ofron programe studimi të akredituara në ciklet bachelor dhe master, në Fakultetin e Ekonomisë, Drejtësisë dhe në Kolegjin Profesional të Lartë. Me programe 2 vjeçare, teknologji ushqimore dhe teknologji informacioni. Akreditimi institucional, staf akademik i kualifikuar, bursa studimi dhe sociale, si dhe tarifat më konkuruese. Juftojmë të bëheni pjesë e Kolegjit Universitar Qiriazi. Fillo sot, të ndryshosh të ardhmen. Adresa: Kodërkamës, pranë UBT Tiranë. Mami, mi e pak dokumentat e shtëpisë e kartën e identitetit të lutem? Dokumentat? Përse të duhen? Më duhen, kam një projekt në shkollë. Mami, më duhet pak dhe karta jote e bankës. Edhe karta për projektin të duhet. Ti di që kartën nuk të jap dot. Këtë herë do të ma japësh sepse bëhet fjalë për sigurinë e shtëpisë sonë. Me një klikim tek sigal.com.al siguroni shtëpinë nga zjarri, tërmeti, hyrja e xhamave, rrjedhja e tubacioneve. Nëse dëshironi të siguroheni, ka vetëm një emër: Sigal Unica Group Austria. Banana King, banane përzgjedhur nga plantacionet më të mira ekzotike. Cilësi dhe shije për të gjitha grup moshat. Vakt ideal me vlera ushqyese dhe energji për trupin tuaj. Freskia dhe kualiteti produktit, stili jetës. Banana King, shija e cilësisë vërtet, si vetë emri. Tani në treg numri i ri revistës Living. 228 faqe ku do të gjeni gjithçka. Turban Mania, trendi i verës. Migres Bineri, një shqiptar në Bollywood. Aurela from Canada with fashion. Në familjen e Florenca Bellovës dhe Artani Mamit. Living Ambassador, zonja ambasadorit turk në Tiranë. Piknik si që moti. Fior di Bosco, shtëpia ku dua të jetoj. Rozmarina, një blog gatimi ndryshe. Një vil balineze në Tiranë. Tolga Hansa Ishman, Shqipëria atë dhe uimi dytë. Leta Kapela, modeli i gruas që frymëzon të bukurën pa kohë. Street Style, Rusia që fotografoi Tiranën. 25 receta vere nga Linda Fishta. Sugjerimet e Living për librat e verës. Bashkë me revistën Living, një kupon dhurat nga Intermedica dhe Trim. Jeto bukur, jeto me Living. Albanian University ofron këtë program e studimi: Fakulteti Shkencave Mjekësore, programe 5 vjeçare, farmaci, stomatologji, bachelor, infermieri, fizioterapi, Fakulteti Shkencave të Aplikuara dhe Ekonomike, Teknologji Informacioni, Inxhinieri Kompjuterike, Elektronike, Mekatronike, Elektrike, Design, Finance Bank, Menaxhim Biznesi, Fakulteti Shkencave Shoqërore, Shkenca Juridike, Shkenca Politiko-Administrative, Psikologji e Përgjithshme, Mësuesi e Arsimit Parashkollor dhe Fillor, Angli. Albanian University, lider në fushën arsimit të lartë. Klase vape? Fresko me Upcom. Merr paketën internet 12 MB plus paketën Upcom Premium TV për vetëm 5.999 lekë. Paguaj 3 muaj dhe përfitoj 1 muaj pushime dhuratë. Intermedica, rrjeti laboratorik më i madh në Shqipëri, i vetmi që realizon çdo analizë mjekësore deri në nivel të biologjisë molekulare, falë edhe bashkëpunimit me klinikat MNZ botërore, si Mayo Clinic në Amerikë, i pari akredituar me marrjen certifikatave të cilësisë dhe të menaxhimit. Me 7 pika në Tiranë, një në Sarandë dhe një në Prishtinë, është gjithnjë më pranë nevojave të pacientëve. Intermedica, life needs care. Makina me qera Divi Rent,
Ne kemi flotën më të madhe dhe më të re të makinave. Shumica me pothuajse 0 km. TV Rent. Duke filluar me vetëm 20 euro në ditë, vetëm 15 minuta procedurë dhe niseni për destinacionin e dëshiruar. Telefono tani në 069 20 22 425 ose 069 20 66 560 dhe merë makinën tënde me qeratë e Divirent, më shpejt dhe më lirë se me makinën e babit. A je gati për pushime? Planifiko aventurën e kësaj vere me kredin për pushime nga Credins Bank. Interesi duke filluar nga 4.8%. Realizo pushime të shumë pritura. Credins Bank, ne flasim gjuhën tuaj.